Qendra e Beratit përjetoi një ngjarje të bukur. Ne, dhjetra ishë nxënësit e maturës 73, u mblodhëm pas 50 vitesh në një takim emocional. Berati na priti me një diell të bukur dhe me kureshin e kalimtarëve. Kishte kaluar aq shumë kohë sa që disa prej nesh patën të vështirë ta njihnin njëri tjetrin. Pas disa çasteve të udhëtimit, kur na dukej sikur po i fillonim njohjet nga e para, bisedat nisën shtruar. Biseda si atere, kur ishim të rinj. Un kam ndryshuar? Jo. Jo. Po. U grumbulluam pran bustit të bab Dudës për një fotografi të përbashkët. Shikoni sa shumë që jemi. Ja dhe një foto tjetër për para ish palatit kulturës. Ecim në rrugën përballë gjimnazit Babdut Karbonara. Shkolla jonë e vjetër është prishur, por do të bëhet e re. Aktiviteti ynë kryesor është në hotelin madhështor Colombo, me shtyllat, kupolën karakteristike dhe sallat e bukura. Pronari i tij, Astrid Veliaj, na ndihmoi me zëmër të hapur për të lehtësuar këtë takim. Në hyrje të sallës kemi vendosur distinktiva për ata që mund ta kenë të vështirë të mbajnë mend emrat e ish shokëve. Edhe Gabimi Karaja. Në sallë ofrojmë për të gjithë kafe, biskota dhe sujuk Berati, sepse na duhet atmosferë. Është një gjë e bukur. Sepse takohemi pas 50 vjetësh, na kishë marrë mallin.
pavarësisht se kemi ndryshuar nga paraqitja, po shpirti kanë jetë gjithmonë ai që ka qenë. Apo jo era ti? Jo. Ti para nuk ndryshon. Pa, ti para kjo, po shpirti, jo shpirti nuk ndryshon, prapse prapë. Ka ndikuar faktorë të ndryshëm, po pasaj edhe malli e dashuria për njëri tjetrin. E vorare tani, të gjithu i qeshën shtu. Bravo i qoftë. Bravo. Më nxirë qik me Tatjanën, të lutem, se kjo në kasil në kam kaluar oqeanin. Hajde, do të dalim. Jemi kaq të gëzuar. Sala mbushet dal nga dal. Edhe në emrën, më të keqe, po në emrën më të bukur, zë ta kishim menduar këtë loj rikëtimi, e përdo, asnjë. Por, falë Tatjanës, pasaj, edhe ne që i qëndruan prapa, e ndimuan, atë papus në asaj, atë si përmarjen e jashtë zakonshme që beri, sinqerisht, Tatjanës. E prita me shumë këna i sikë të takim a i lirë, nga kështë marë malin të gjithë, qa i njithnim, qa si njithnim, ty po njërë, ty njithja, ty deli televizor t'i edhe. Shfaqim një dokumentar për vitet e gjimnazit. Menduam se do t'a shionim me qetësi, por nuk ishte e mundur, sepse shumë prej nesh përpijeshin të gjenin vete në fotografit që dilin në ekran dhe shprenin api. Në pamjet të parë, shkolla jon ishte një ndërtesë e zakonshme. Në obor, ngri. Ja një dhuratë surprizë nga Vangjel Bojaxhiu. E prita me shumë emocion. Dhe tani, koha e kujtimeve të shkollës. Kujtimeve në majtë të morit. Kështë pak më ndeshkë, po të kur shikojnë këmë i sop drushu. Kisha apër një kuti qumshi dhe jetë të kësaj që kisha simpati unë jetë të qumsh me drushu. Ben Golemi të regon një histori me Luan Drenovën, kur po ngjiteshin në majtë të morit. Më tha mua, do të ledhe ty në një gjithë vogë, më su mërzit. Engri Pavlo, i dha Pavlo, se Pavlo në e kështë shokë më të ngush nga mua, i dha Pavlo së mire, më tha mua të një, prita shumë se kam lukën, kësha lukën boshën, ma kështë dhe më majë me vete. Engri dhe unë një dy lukë, Engri të parë në mire, filloj prapë me dytën, i dha saj, i dha Pavlo së, më tha mua në dhe për vete kuptojët. Tani, kam të drejta në kojmë që më vodhi pa piktur për qumshin dhe donëtet më merte dhe ashe gjëntime. Me përqindje. Ariana Pyze të regon një histori me Basatin, kur profesori i pyeti si është gjëntja në lindjen e mesme. Da, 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 për një një gjarë. Lëmë shtë. Për një gjarë. Kujtim Haxho flet për një profesor që mbante çadër sepse kishte frikë se mos i prishishin flokët nga djathtë. Profesor, ç'kemi më thot mua Haxho, më thot se Haxho më thot. Mirë, profesor, mirë. Po thash unë sot se ke ardhur në çadër, sot e shko me shi, ke shko me dielli dhe pse dhe e po tha kam çikall në flokëve tha se domethënë që mos më zer shiu dha që mos bien tha. Dhe mua më erdhi batuta, po ishte komplet e sinqertë, një adoleshent i shumë të sinqertë, edhe i tha, po profesor, po mua më kanë thënë edhe mund që këto flokët në koka inteligjente nuk qëndrojnë, bien. Ai e tha mori kështu për kompliment, a kujtë se si e mori, po nuk tha gjë, edhe më mbyll në kaq. Të nesim në i ka rënë mendjes, e prite, ka rënë mendjes, ka thënë, po ky, edhe më tha mu Haxho, tha, po ti tha ma the ashtu, tha, pra nga di për jashtë, tha, dhe cilësh prindin, tha. Abazi si gjithmonë është plot me qyfyrë. Ishe ore matematikës, do fillon të ore 4. Ne kishim pushim, klasa B, nga bashkojt dy klasë. Romano Adi, u kësha të duham.
Ba, të pavati, pra të pavati, dhe një duan. A i tha, a, a, dhe një mësim, dhe, o, bo, bo, është lejto një herë, në gjithë të shumë, dhe, a, dhe, njështë, dhe, dhe, e, njështë, u futat njështë syre, njështë asatit, bank në parë. Bank në parë. A i sa yri e ndjeve, dhe, duan, dhe, thaj, kush pa të duan, dhe, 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 Shumë tha dhe karakaj që dhe angli dhe kjata, kush ka pindua nga ju? Unë, mua shpësa gje, dili për jashtë. Dili për jashtë, e. I dori për jashtë, e ka vrejtë sinit. Kumë barruaj e sinit, tha mua, dhe adhe këtë në do. Tha, ka për dhe që dhe më pindua në pinë. Po se fai i mes të shumë tjirë. Unë kam në orë e 5, shumë dhe më marë orë e 4. Të në tira sa tira të orë e dhe shumë. Gjenovefa Pero kujton një episod me Fezika Fexhiun nga ora e frëngjishtes. I thotë, si thonë lukurës frëngjishtë? Në andi këti zhapë, sa. Fezishtët, zhapë, sa. Që të nuk e arrojë. Minutat i kin shpejt dhe vjen koha për të pirë kënduar e kërcyer. Kujtimi dhe Asafi kanë sjell gitarat. Gjatë këtyre 5 dekadave, disa nga shokët tanë kanë perfeksionuar talentin e të kënduarit, pavarësisht se ka dhe stonime. Por dhe këto duhen, për t'i dhënë lezet kanë. Asafi dhe Kujtimi kishin menduar të luanin edhe pjesë të huaja, por shumica donin këngë popullore. Thank you.
shumica donin këngë popullore. Natyrisht, me përjashtim të një pjesë të huaj si Besa me Muço. Dikur disa prej nesh mendonin që Besa ishte vajza dhe Muço ishte djali. Urime të gjithve, ta gëzojmë të 50 vjetor dhe të plakemi bukur. Gëzuar, gëzuar. Në Berat, kaluam një ditë që do të mbetet për herë në kujtesën tonë. I premtuam vetes dhe njëri tjetrit se do të takohemi përsëri. Kur do të takohemi? Nuk bëm plane, por po ja lëm kohës.